Filimi i negociatave për antarësim në bashkimin e Europian kërkon që ne të intensifikojmë aktivitetet për të forcuar sundimin e ligjit dhe sigurin ligjore për mes reformave në sistem dhe harmonizimit të legjislacionit. Ministri Drejtësis Krenar Loga në fjalimin e ti në konferensën shkencore në dërkomtare aspektet bashkohore të doktrinës juridike dhe interpretimi sfidat dhe perspektivat, teksoj se reformat në sistemin gjysor nuk guzojnë dhe nuk mund të mbeten vetëm në letër ligjet e miratuara duhet të zbatohen, ndërsa reformat duhet të mundsojnë ndryshim të praktikave dhe shprehive, në veçanti të shprehive të gabuara, si dhe të paraqyqymeve. Ministria Dresis mbetet të përkushtuar në përmisimin dhe fuqizimin e kornizës ligjore dhe institucionale në luftën kundër krimit organizuar dhe korupcionit. Agenda reformës kërkom përkushtim një huri për edhe mbështetjen nga të gjithë faktoret në përpjeket për të bërë pjesë e familjës së madhe evropiane paranesh janë ndryshimet kushtetuese, nga ne varet nëse do të esim në rrugën e bejes, apo do të qendrojmë në vend, është koha që të gjithë së bashku të marim një vendim shtetëror. Kapitulli 23, gjyqësia dhe të drejta themelore, nga klasteri themelet, është kyqë në procesin e eurointegrimit. Loga tha ka vullnet politik, por edhe për kushtim për zgjidhur mangësit saktuara në fushën e gjysorit, si dhe në luftën kundër krimit organizuar dhe korupcionit. Si Ministri e Dresisë, ne kemi bërë shumë në dretim të reformave në sistemin e gjysorit, në proces është e digitalizimi në gjysor, po përka një strategi e rej për reformën e sektorit të gjysorit 2023-2027, Pas gati 3 dekadave, me siguri dheri në fund të vitit do të kemi kod penal kretësisht të ri, ndërsa në proces është edhe përgaditje kodit të parë civil, në të cilin për her të parë në një akt do të jetë e kodifikuar qështja civilo-juridike këtu janë edhe ligjet për falje për menagjim me pasurin e konfiskuar. Pas 17 vitesh më 19 korik të viti 2022, nisën bisedimet qasese me bashkimin e Europian me mbajti në konferences e parë në dërqeveritare. Negociatat me BN nuk do të vazhdojnë të risat bëhen ndryshimet kushtetuese për përfshirën e bulgarve në kushtetut nga pale a Macedonisë verjut. Për të ndryshuar kushtetutën, nevojitën 80 vota deputetesh. Vëmë lodë për mëne e ka paralimruar se nuk do të votojnë për ndryshimin e kushtetutës.